kanë edhe barna. Po, zutja ke hongër. Po, di që s'hahën këtu. Qëre? Mere që të veç pak në dy gishta kështu. Unë e kam një gumë. Përshëndetje gjithve! Mirë se vjen në tjetër video të kanalit tonë, unë që Mërgise. Unë që jam Kara, Dhe unë qua Maela. Sot kena me lujt gjë çfarë ka. Po, këto une kom e ndreq një si lloj muri, që nuk jam e pa njoni tjetrin, edhe kena me zgjedh një objekt. Tash unë e vendosi, a me gënjy se qa kam, apo me kallzu të vërtetën. Orgesi ose Kaja mbrapa murit, ka më mba pyetje me më testu deri të marrë një përgjigje sa të kallzoj të vërtetën apo gënjej. Po. Kështu që loja ka një gjë çfarë kam. Shihemi rundin e parë, Orgesi kundër Kajës. Tash, rundi i parë, unë e kam ndërgesit. Unë e kam një qëse. Edhe unë e kam një qëse. Kush pjanis? Nëse të, Okej, një qka e ki? Unë e kam një shnull. Shnull. Po. Nëse e ki një shnull, ose në shu një herë për orë tuk. Në që për orë këtu, okej. Së shnull qaja. Hajde, ti, unë e kam tash me drejt. Hajde. Hajde. E qa ki ti? Unë e kam unë e kam këse paluma. Paluma. Po. A në, a më mja bo kështu? Qysh? Edhe qëtë? A për she? Po. Okej, a më me bo? S'njet. Po, besoj është palum. Hajde. Hajde, tash prit, tash napet. Po. Ti nuk e ki shnull. A ne po vet halo. Tash, hajt, qysh me thonë? Hajt që bënja zhak kështu për tavoline. Zhak. Që shë? Po. Okej. Tash ti e ki. A po besoj që është qa? Unë po them që nuk është. A ne, e besoj. Tash ti e ki. Qa? A mon me... Në të mendoj. Edhe ti me ngri pro zhak. Po. Palum është, besoj. Okej, tash, nëse ki ti shnull, unë s'po të besoj pet, po hajt, qysh që më të s'po di, thin mes, kështu që shkërset. Qysh në? Ajde në tjetërën anë, qysh e të në qërë, veç këthin tjetërën anë. Orgesi po menon, a di shnolla që i kanë ato kështu që në gjatë në flok, po të bënja që ashtu. Aha, okej. A, se ki e di që e ki. Tash, e fundit e që kemi se një pyetje ka kënë Okej. apo dhe vendosni. Okej. Okej. Përgjigjen. A mund ti mi a bo me thënë kështu si me gri. Po. Zdi ju s'besoj. Hajde. Tash përgjigja përfundimtare, apo menon ti, apo menon që Orgesi ka palluma? Po. Ti po menon që Orgesi ka palluma. Ti Orgesi apo besoj që Kaja ka Veç që shnull? e fundit, s'ko Jo, Ti po besoj që Kaja ka shnull. s'ka shnull. A jeni gati? Po. Unë e hjeku këto edhe e shini. 3, 2, 1. As të njoni nuk keni pikë. Pse? Se Kaja e ka shnull. Shnull, po, kjo s'ma gjeti tamam. Tash është rundi dytë, unë kundër Kajës. Kaja, unë e kam një kalkulator. A e di qa kalkulatori? Po. Okej. Hajde. Unë e kam një gumë. Okej. A po fillon ti vetë mu diçka? Hajde. A mund me ja një zhak si? Me për tavoline. Po, Okej. për sa. Po një. Pret pak se s'di, se kom sa në qashtë. Okej, ngu, ngu. Po besoj është. Hajde. A mun është tash ti? A, ti the e ki gumë. Po. Nëse e lëshon gumën pak pej naltit, jo me qu shumë nalt, që është pak pej naltit, ajo këcen kështu. Po. Hajt. Veç gumë që ajo nuk ka. Um, ka dalë, hajt vetëm tash ti mu diçka. E ke pot? Jo, vallaj. Hajde. Tash vetëm ti mu diçka. Hajde. Em, a mun m'ja bo qështu? U, Me kërsin ta? po, A po do mi ngu ato pullat? po. Sort, sort, sort. Okej. Hajde, unë po të kallzoj që është, e ti më... A di ku e ku marrë? Ku? Ato te dollopat e punës babit. Ana, ja, je të boj gore. Hajde, hajde. Hajde, em, Unë hajde, unë. unë të kallzova. A ko me bo në Tash, unë e kom e ta bërë një pyetje. E, ti the guma. Po. Hajt, bënja, që me thonë, hajt fshi diçka me to. Kështu Fshi. kishe pe fshin tavolinën. Okej. Shumë shumë kam. Shumë po mirë e kërgese. Ti the është gumë. Po, A është gumë? po. Okej. E, edhe një pyetje të fundit e kiti. Em, a mun mja, që me thonë, si mja gridh që ja kom bërë gesit. Qysh me agrit? Edhe që Me thoja? qështu. Po, qa. Qëre? A din ata kalkulatorat që kanë një kapak kështu për mi? Po, pe di, bro. Ngu, Hajde. ngoj Po pulla, besoj ka që- dal, ka dal, ngoj pulla. Prit. Qa, e çfarë numri po do me ta shkru? E, Pes? Dyshin. 5 herë 2, sa e bën? 10. Hajde. 10 shkru. Për përgjigja përfundimtare. Une, po menoj 100% që Kaja nuk ka gumë, po mundet me pas diçka që është e gjatë edhe e rrafsh, nashta vizore. Ti Kaja, që po menoj që ka menoj? Unë besoj që e ki një kalkulator. E kam një Po, kalkulator. e ki. Tash unë jam i ko, unë jam i ko. A jeni gati me po? Po, A e, seriozisht? po. Dhe, ne. Një gumë kam. Një gumë. Që që shfja të do me po. Shimi në rundin e tretë. Tash në rundi të tretë, ona kundër Ailës. Kush penis? Pianis, e, ti, vetëm mu diçka. Qa ki? Unë e kam një kompjuter. Një kompjuter. Po, Kompjuter? kompjuter. Hajde, okej. Çka okej, ti çka ki? Sakoz. A din paket të sakuza. E qatë shumë menove ti, nëse e ki sakoz nuk do të më menu shumë. E di o no? Do hënë s'pas ke. Okej, Irkes. Ehm, hajde, sakoz, a mundesh me thy kështu në mes tk? Me thy. Po. A thyva? Preti se kom thy. Me stima. E në qa farë gese që e ko? Sakoz. E ti? Qa? Kompjuter. Kompjuter. Qëre? Okej. S'niva shumë veç okej. Mërët me konë dhe borna, se atë kutinë e niva. Um, a mund, hajde ta shtikim e vetë. Okej. A mon me... Nëse ki kompjuter. A mon me... Shku Me- tastier. Po, Hajde. prit. Veç të qeli një herë. Ngu. Ma forë se s'bët një. Po, tu, tu shkruan jam. Okej, te ki një kompjuter. Ka dal, apo, apo një? Po. Okej. Hajde. Da të diçka. A mund është qatë sakuzin që thejve, gjysën, lësho që shtë prej naltit, e gjysën tjetër, haje. Haje. Hajt një kështu të... Nal, afro se s'po t'ni. Nuk jo, sen s'më të njëve. Afro kryt këtë të Po nuk nin, nuk nin, unë bolla bona. Orgea sa kuzin i jetë. Po. Edhe hajde, tash ti keme vetë më diçka. Nëse ki kompjuter, Po. E fundit më duket është kjo. Po. Jo, jo e para fundit. Hajde. e, nëse ki një kompjuter, Po. hajt më shale kështu dhe qale. E ki një kompjuter shumë. A i sigurt? Unë po të kallëzoj, e kam një kompjuter. Kompjuter. A me hek? Ta, i ka dalë se edhe unë e kam një pyetje të fundit, tani edhe rëgjes e kam. Jo, jo, në mos kam si bon. Jo se dy mi ke bo. E, tri. Ka dalë. E, hajde rëgjes tash ti, e, a e ki kutin e atyne që të? A e ki? Prit, po. Qa ty nëse e ki thuj po? Po në e kam. Okej. A mund është qele edhe derdhi kështu në tavolinë? Që? Derdhi në tavolinë. E hajt një kështu të bë. Qysh? Hajde tu mërtyp. Ja, ma herë të më bonën më rtyp, s'më në dhe herë. Okej. Unë e po menoj që Orgesi ka me senet që ka der, me shtu krejt ato, po menoj që ka. Por, me që ato ma ju. A kam më tash a s'kam? Tash unë e po besoj që Orgesi nuk ka. Sa këza, po ka borna ose bumbona. Ti ja, po menoj që kam kompjuter ajo. Po, Kam kompjuter. po. Okej. 3, 2, Nëse me hek. hajde, 3, 2, 1. Po. I kam i të në Zonë, hongër. kështi me hongë, kësha Por zutja ke hongër. Po. Po, di që s'hongë këtu. Ja, kur se E ka për hongër. Po, valla, ti ma bonën më rtype. E ka hongër. Po t'ja ke këqyrë këta bën me hongër. Se kam qyrë. Ne, këtu normal që hongë, po qysh do të më hongër këtu. Me ujë. Kur se kësha hongë, kur. Me ujë. Tash rondi i katërt, one këndër Orgesi. Apet. One e kam një... E, një... Telefon. One kam një label. Kësh penis me bo pytje? Em, hajt, one t'jani se bën. Hajt mision. Hajde. A mon me... E qa ke thotë që ki telefon? Po. A ne, a mon me prej kështu? Që? Si me prej opat e këta? Por një se që se po. Hajde. Nëse E. kini label, hekja kështu ka pokon. Qa? E Hajt. hjeka, e Hajt. hjeka. Edhe jarë, edhe jarë. O hjeka, E ka jekë një 100 herë, ka në gjithë ja ka jekë. Okej, hajde. Më ha një pytje. Hajde, em... Ha, e qa me thonë, telefon. E, me thonë, amon, me abo, em, me, me abo kështu, si me lo e tavolinën. Pa fotrull është. Okej, okej, okej. Fatrulla, do me thonë. Pa fotrull. E kë ka telefonin, po s'ka fatrull telefon. Aha, okej. Ane, em... Ti besoj ki... Hajde, vetëm tash më. Okej, nëse ki label, hajtë të lëshu një herë. Lëshu. Po. Hajtë, Asnjë. s'ki. Vazhdo. Hajde, unë kom e vi tash. A mo... Or, këtë më zboset idea. A mon... Me... A mon m'ja dhe zonin. Dhe zja sonë me pash. Të ja dhezjo. Po pre, ajde më bo qatë ku, bo qatë ku, ku zo. Mas është telefon. O ti kish s'kom faj që s'nihet. Suj me ju në dikon. E, qa me thonë? A ne, hajde, ma ne pro ki telefon. Edhe që s'po mund, vazhdo vetë. Okej. Unë po them që te je të gënjë. Edhe më besoj ti nuk je të Unë dhe më thom kom telefon. Hajde. Hajde. 3, a jeni 100% sigurt? Po. 3, 2, 1. Qëra. Bateri. Që së kemi edhe. Që dhaske. I si tha s'ka, po të s'di qa nishe ti. Shihemi rëndin tjetër. Tash është rundi 5, unë kundër Kajës. Une e kam një... Nisha. Qyre tash të? Jo, ti do të më kallëz gjë. E, Unë e kam sapun. A di qa sapuni? Jo. Kësine... E, Që lohesh. a di Bëj landu. kësine që është sikur... Shampon. Jo bre. A di kësine që është sikur... Sikur qire që është, edhe tani që i fërkon dur që atë shampon. Aha, okej, okej. A bëdin? Pëdi, pëdi. Hajde. Une e kam një libër. Okej? Te kini libër? Po. Okej. A më janë nisur me të vetë? Po. Nëse jam të Hajde pro, ma ziki libër. Po. Qele librin? A më do m'ja po si kishte... Jo, veç qele librin. Veç qele. Po. Okej. Veç të më sheke tash. Si libër? Po. Si libër. Hajde tash të vetëm mund diçka. A mon me lëshu. Qysh me lëshu? Me, ajde me, me, Me kop, qitë na naj. apo me gjuhë? Po, po. Ron. Sapon është. Sa po ani. Hajde. Hajde, unë zdi, zdi. Zdi, hajde teki tash më vej. Um, a ne, a... Libër, tha e ki. Po, Hajde lexom diçka që po shkruajm të atë libër. se deshta. A titullin, s'ka gare, veç titullin lexom. Edhe qysh titullin? Titullin e librit, atë që shkruan në faqen e parë të librit. Aha, A di kur të është mshelën? po, po, po. Titullin. Amanda Wills. Drem punin. Titullin, veç titullin, jo atë njerin që ka shkru, titullin. A më të të pret, çto? Ti, aha. Okej. Pret. Hajde që që çto më që çto. Ka dhe ti. Hokus pokus. Pokus, pokus. E ka titullin a? Je pora, po, po. E pora. A di, a pe dinër ke qamë të lypën e? Po. Titullin e librit. Titullin e librit. Emrin e, okej, s'ka gale. A pe di emrin? Po emrin e librit. Aha. Em, drem punin. Okej. Okej, kam. Veç ma, veç. Lësho tash mos bëf. Se po më duket e ka se e kena qatë libër. E kimi libër, po hajde tash ti vetëm mu diçka. Hajde, a mon me bo kështë, si m'ja bo. Unë s'po të shoh qa me bo. Po, pa prit, në të menaj që shmendon për këthi. M'ja bo kështë. Po nuk njihet se është sapun, a pe kupton ti qa është sapuni? Jo, E sapuni ka është atin Kërë të dosh një du, edhe që është si kërë që shto. Ai, trosh. Pa. Po që është i trash dhe që i fërkën dur, për to edhe qatë shampon. Aha, aha, si qaja sapun. Po, Po. në kina, anë veç. Kush s'ka bre, në banjë gjithë të konë kurse këtë. Ja. E po. Që? Ani, vazhdo. Unë e Që kam ty ja bojëm nga? A më peqa për thash? Me fërku. Pa. E të fërku jam, se ata s'bojnë shumë, se shampon është. Shampon e ka jam. Në që trosh. Si m'ja bo me thikë, po dihet. Po nuk jem të ja, po se jem të ja bo fërë që të me një. Uja i rani. A më ngo që qëta është i letë, kështu që i loj dur. Pa, për një. Po dhe pak se kësë bëzhura. Hajde. Ani bro, s'po di be. Po. Bes... Ja. S'po di. Okej, veç e një Besoj, pyetje. besoj. E tash e kam edhe unë një pyetje. A hajt, po dihet që ki libër, po hajt veç bënja kështu letra. Fr. Qysh, aha, fr. Letra. Po. Na, veç pak. Libër. Ama më me konë naj magazin. Po që, një, një, shu, shu. Okej, libër ki. Hajde tash edhe një pyetje të fundit e ki edhe u kryn. Unë me ta po ti. Po. Ani, veç pak. Hajde. A mun me ja prek. Shta. Qështa? Qaj të? Tu ja prek, hajde. A e tu ja bo që shte. Po. Qëra mu, veç qëra mu. Më në që. Po. A tu ja bo. Po qashtu jem tu ja bo. Aha. Okej. Po, Na po, veç shta, na po, të një, është na të një, bro. Shumë, shumë pak. Po shumë pak se A, ne, të dish ne, si ne. shampon i ngri. Hajde. A u kry kjo? E, hajde tash, une po menoj që Kaja ka A, po një- 101% libër ka Kaja. 100% libër. Hajde. Po. Hajde. A, hajde Kaja, qa për në ti që kjo mëne? Unë e besoj. A me ka dhëf qa besoj? Hajde. Besoj Qa po që kish, ki. bre? Besoj që ki. Një qërë që si që ajo material. Një qire që është si qaja? Qire? Po që. Ku e kena na qire? Okej, unë po të kallzoj kom saktohen. 3, Dhe. 1, Unë jam për. Dy, dyja të kena. Mirë. E so, Tash? so po e nge. Jam rungi fundi, a tu kanë kry ty skejcanët? Po. Po, ty tu kanë kry tash jam veç unë edhe rgese e fundit. Po. Jemi rundin e Gjashtë. gjasht. Shim. Tash është rundi gjashtë në kontrahilës. Kush pjanis? Une, po kallzoj çka kam. Hajde. Une e kam qëto, kjo është një krem për fytyrë. Hidratim të fytyrës. Okej. Po më më përdor edhe për dur. E, nal ka dal. Face, body edhe hands. Okej. Unë e kam një qelës. Një çka? Qelës. Çelës. Të shtëpis, a Të shtëpis. në kështu derës të hymjes. Të shtëpis. A, Derës nuk ka dal. hymjes. Derës hymjes atë Derës. kryesore, a kështu të sallonit të domit. Ajde, qelës, i kuhina, në banis tonë. Në derës kryesore. Okej. Hajde tash të vetëm. unë. Okej, nëse e ki krem, Po. hajt mere që të veç pak në dy gishta kështu, në këto që jetë Ngo. Ngo afroveshin Edhe ka hajt të i me qelit. bo kështu si slime. Okej, ngo. Ka po, kjo. E qita, e mora kështu, e? Mhm. A din është kështu si fish. Po, Edhe që. po bënja si slime kështu. Po jam të ja bo, po s'njët këta. Po babi, Pasha zotë, jam të ja bo. shuj. Okej. Hajde. Okej. Ehm, Ti që ka me bo? Ti dhe e kom qelsin. Pa. E, a është veç një qelës vetën? A ka edhe qelsa tjerë? Qa po di me di ty? Po, po Unë du me thash di sa qelës. qelsa janë në gjitën to. Ty që qelës që po të lëm ki me gjetë. nuk Po me gjetë. ani ti, sa qelsa janë virën to? So që i thynë e pytë tjetër se unë në qitë. Në që kjo është? Okej, pra gjuje. Lëshën tavolin. Nuk ka qelës. Asë jo, të nuk ka qelës të që. E, hajde tash, unë kom të bo, tash ti më bo më një pyetje. Okej. Nëse ki krem, Po. Qa më thonë? Krem. Qale, hajde, a dim kështu, veç më në... Po, po kupton ti çfarë kreme është? Nuk është në kësi kreme që është sikur, e, sikur, a din, nuk është si pjatë, a din kështu që qelet e madhe, po është kështu, a din sikur kremat e vogla që mund është në xhep, a po kupton? Si labi, ngu, E di, ngu. ka, Afro veshën edhe ngu ka të qeli. I roka po, po. Tash, unë jam që të lëshoj kështu. Edhe nga ka të qes tash. Nuk më njësam kur që. Po s'po një dhe se normal. se Okej, ona e... Edhe, apo do me ngu tash si slime. Hajde. Okej. Ona, edhe pyetja e me fundit edhe jutja. Sa është e Tash me kom të fundit. Ona, se të e bona. Jo. Okej. Pyetja jem e fundit është A munësh me kop kështu edhe me shkun, a dish që bajnë qelsa që është trrrr, që bajnë si zile. Po veç një qelës është. Vish një qelë? Po. Rren shumë e madhe. Dhe krejt qelsat që i kena, na bile i kena me asi Hajde, hajde, ti kallëzëm mu Uno. qashtë. Okej, pra bëne e, me qëllu çka është, a me qëllu a jetë rajt. Me qëllu qashtë. Unë e Ti po them që më- nuk i qelë, po gjuj edhe një herë që është? Që? Hajde, hajde një herë. Qka është se di bash heq, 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 s'kam kurrfar ideje, ama e di që nuk është qels. Ne, ta e fundit e ki edhe gjej qka kam. Ona pyetjen s'po ta bëj, po po ta bëj e di qasa. Ha. Është krem. E sigurt? Po. Okej, Kaja, qele, Ma, 3, 2, 1. Unë të thash se ti kreme ki. O, së është krem. Kjo krem është njerëz lyhen me ta. Edhe kjo përdoret për edhe fytyrë. ke di? Ti s'më në mashtër mu, s'unë e di. Kështu kur e kom përdorur me A një qels, veç një qels dhe kjo është. Shumë faleminderit që keni qenë video deri në këtë moment. Mos harroni, Like, subscribe, share, comment edhe zikë. edhe mos harroni me na bo follow në Instagram, ato ku mundi mi gjetë këtë informacionet rreth videove tona. Faleminderit shumë për mbështetjen e juve, ju duam shumë. Faleminderit që për në qëndroni me neve. Qëllimi jonë për që tash është 1000 subscribe. Shkoni bëni subscribe, subscribe, subscribe. Edhe shihemi në videon e radhës.